dhe dukën ko paskuë, regjistruar. Mirë po, kjo shqipe, tani ne duhet të kuptojmë qartë ku janë kompetenca tona. Çdo shkelje e trupave serbe, u qizme, su shtarake serbe në teritorin e Kosovës, është cenim i integritetit dhe është cenim i integritetit teritorial, po dhe suverenitet politik të vendit. Mirë po, është një përgjegjësi dhe kompetencë e trupave të KFOR që janë me mandat Këshillit të Qeverisë së Kombëtare të Bashkuar atje, dhe të cilat bartin përgjegjësi për çdo cenim të teritorit, bashkë me atë garantimin e ambientit të sigurt brenda Kosovës. Prandaj unë mendoj se organet shtetërore të Kosovës duhet ta kërkojnë përgjigjen tek komanda e KFOR-it këtu, pse po tolerohen të trupa të depërtojnë në për pjesë të territorit për çfarë do të qoftë arsye dhe cila është marrëveshja që ato të kenë mundësi të hynë në emër të asaj arsyetimit të ndjekjes së fenomena o dokurive negative që mund shpërfaqen, që tani ne dim se këto veprat penale të karakterit ndërkombëtar, si terrorizmi, trafikimet e tjera kanë të karakter transnacional dhe disa shtete i shfrytëzojnë të drejta. Këto lloj marrëveshje Serbia i bën me Ulexin, i bën me KFOR-in, nuk i bën me Kosovën për shkak të statusit mos njohet të statusit e tjera. Pa. Për kështu që unë pres do të thonë, ajo që të duhe, organet të trurë duhet të zbarën këtë zdoatë me trupat e KFOR-it, jo të kryojnë këso zhurë me këso afere se gjëja Serbia po do me sulmu teritorinë, se Serbia po hajnë teritorinë për avionë. Sepse këto janë vetëm thjesht presion dhe shqyptim për qytetarët, nuk Po, zoti Berisha, vetëm se ka një gjë, KFOR-i e sqaroi këtë pikë, bëri një reagim, një deklarat, kur tha se jemi informuar nga shtabi i ushtrisë serbe. Por, jo shumë largë, ne kemi parë sepse kompetencat e KFOR-it kanë qënë edhe kur ndodhi Banjska. Apo jo, kanë qënë edhe kur u rëmbyen policët e Kosovës brënda teritorit Kosovës. Pra, mos KFOR-i është nuk po e njef aqë mirë sa duhet Serbin dhe qëllimet që ajo ka, apo po e toleron me vedije se kjo është problemi? Unë s'do të kisha thënë se KFOR-i nuk e njef Serbin as sa duhet, nuk e njef pretendimet e Serbis dhe nuk e njef procesin politik. Tash çështja është ngritja shkallës së përgjegjësisë dhe sa ne kërkojmë përgjegjësi nga KFOR-i. Edhe për Banskën, unë mbes pranë qëndrimit, besoj kemi bisedu ndoshta edhe në studion tuaj, ka qenë një skenar dhe për cilin duhet të japin përgjigje dhe llogari edhe KFOR-i, edhe bashkia ndërkombëtare, dhe kjo çështje është dashur në mos nga Kosova, është dashur të ngritet nga Shqipëria deri në Këshillin e Sigurimit të Kombëtare të Bashkuara. Ju e dini ata për një veprim shumë tult, çështje dinojtë, një kontrabandim, një ilegalitet, kanë ngritë çështje në Këshillin e Sigurimit. E kurcënohet territori në atë formë, siç ka ndodhur me Banskën, depërtim trupash, apo siç ndodh tani me prekjen e kufirit dhe cenimin e territorit nga gjendarmeria serbe, pse kjo çështje mos ngritet te nivelet më të larta ndërkombëtare. Kosova mund dikush të arsytoj tani se së Kosova ka praninë ushtarake ndërkombëtare, por edhe civile në vendet e Krimit, që janë sub vendet më të fuqishme, pra ashtu që janë aty edhe Rusia dhe Kina, do të thotë ka këtu prezente. Pra, çështja duhet ngritet në to adresë. Çështja edhe kur ndodhi Banjska. Po. Dëgjoj. Çështja, domethënë qeveria e Kosovës, institucionet e Kosovës, kushdo që të jetë qeveri, këtu nuk ka të bëjë me trimërie me kutadione. Kushdo që të jetë, e ka adresën e adresimit të çështjeve që cenojnë suverenitetin dhe integritetin e vendit, që e prishin qetësinë, që e cenojnë sigurinë e qytetarëve dhe territorit. Janë 5 vendet e Krimit, është prania ushtarake ndërkombëtare me mandat ndërkombëtar. Nuk i kemi dhënë këtë mandat. As ne si qeveri, as kushtetuta jonë. Por ja kanë dhënë një dokument i prodhuar nga Këshilli i Sigurimit të Kombëtare të Bashkuar. Dhe adresa për çdo shqetësim që krijohet duhet të jenë Krimi dhe prania ushtarake ndërkombëtare. Ata e kanë detyrimin që të mos lejojnë hyrjen e asnjë çizme tjetër në këtë territor përveç NATO-s dhe KFOR. Kështu që ta them tash këtu, ja ishim si e thoni ju Petër Lakrojt ati. Këto janë afera vështirë dhe vetëm që i përdojnë klasa politike këtu e jona, qeveria, për të tërhequr vëmendjen nga problemet e brendshme dhe në përballjet e brendshme, që tashmë janë zhveshur lakrojt.
ka ndonë në sipërfaqe, se gjithçka, çdo premtimi ka qenë gënjeshtër. Çdo kaos që është ngritur këto lokale e brendshme, brenda kufive të Kosovës dhe brenda politike e Kosovës, jo në kontekstin ndërkombëtar, është thjesht dhe vetëm për të rrezë vëmendjen nga problemet e mëdha dhe nga veprimet antiligjore, antikushtetuese që tash janë kthyer në shqetësime reale. Pra, edhe për lajmërimin i Zotit Pod, se do të kaloj dhe aty, Zoti Berisha, pra edhe ajo mesazh i shpërndar nga Zoti Kurti në orët e vona të mbrëmjes, kur ishte njoftuar paraprakisht nga Kfori, ishte njoftuar policia e Kosovës, paktën siç thot Kfori, për atë aksion të ushtrisë në afërsi të kufirit, ishte thjesht për të rrequr vëmendjen, mendoni, apo ishte për të ngritur alarmin? Absolutisht po. Ju lutem. Ne du të flasim me gjuhën institucionale dhe shtetërore, me jo për efekte politike, elektorale, mobil. Logika friksimit të popullit logjike diktaturave. I keni përjetuar një në Shqipëri, ne kemi rujtë si model, si kemi pas simpatit madhe për shokun e nverë dhe rezimin tuj, kështë që tani po mundohem të implementojmë nga jërë, kështu mi friksu. Po, Serbia është brenda teritori shtetit vetë. Dhe mund bëj shërbitje dhe të vendosë ushtar ku të dojë, ja u ka thonë edhe Vučićin një republikisht edhe NATO-s. Jo lutem, doktrina që udhëheq ushtrinë serbe është demonstrimi i fuqisë në afërsi kufirit. Unë njoh këto fusha të doktrinave, do thonë Serbia dhe shtetet lindore ka disa, ose Rusia, Kina, tjera, ende nuk e kanë ndryshuar këtë doktrinë. Do thotë, kur duan të shpërfaqin vetë vetën dhe ta kërcënojnë një shtet që kanë synim ndaj tij, bëjnë ushtrime të brenda shtetit tyre deri në afërsi kufirit për t'i treguar muskujt. Kjo ishte logjika e ushtrimit fushor që përbënte Serbia brenda territorit saj. Por edhe në ushtrimin e maherëshëm, ishte komandanti Kforit bashkë me shefin e shtabit të ushtrisë serbe. E kryeministri jonë është Serbia, po dënë me sulmu Kosovën. E komandanti Kforit bashkë me të aty, apo? Qa logjiki kishë kjo? Do të thëtë, nëse hynë Kosovë, du të me i thonë komandanti Kforit hynë. Ose du të me i thonë flamurë Amerikanë dhe shtetet bashkura hynë. Për ndryshe, nuk sulmohet Kosova dhe Kfori. E asë më tje për tani që është i përforcuar me trupa nga mbretëria bashkuar. Pra ndaj për thëmë, logika këtyre alarmimeve në mesnatë, në mbrëmje, unë po inqizoj dhe ta u friguen dhe u tërhoqen, këto e në tipiket ato në... Ende i shofim na me pasion ato filmat e Kino Studios Shqipëria Re, kur polin të partia, ku përforcojnë pushtetin popullor. Kjo është logika e të funksionuar kësaj Shqipërie. Pra ndaj, asë një këtës duhet marë serioze. Kosova është vendi më i garantuar në botë. Ju mund të toni ka ndodhë Banska, po do të ndodhë ndoshtë edhe 10 Banska tjera. Sepse na kemë komunitetë sërë, kemë ndoshtë edhe kriminellë së tërhurë në përkisha si Pelegrin, me petke fetare, si kur që ka ndodhë në Banska. Asë një Pelegrin s'ka qenë, është gënjeshtë dhe shkërësti si veton së rojë në një moment ati bilenuar të hershme, për t'i pengur trupat tona që të veprojnë kundet terrorizve dhe kriminellëve. Ishte thjeshtë skenarë, për ndryshë, asë një Pelegrin s'ka qenë, dhe asë njerë s'ka Pelegrin. Në detale e kjenë njërim që ka qenë kriminelli kryesor, që ka bo masakra, gjenocid në për popull, dugajgjini, sot në manastinë e Deçanit, shërben me Pelegrin, me mjekër, me atë kryqë në varë dhe tjera. Pra ndaj, këto t'i lojnë anash, në inteligenca Kosovës t'u i din, edhe këpori t'i din. Këto dhe t'i shefë dhe zoti Kurti e të tjera që aje i shërifi që pëllu në rolin atë e ministri branëshëm. Këto nuk pinuj. Krejt dhe vetëm këto është arsyeja, qëpe, ju, për cilën njërë kronike, nga shtatorin 21, sa her ka pas Vučići vështirësie në Beograd, kur rrëthua të nga Wagnerët, pritit të banin atentat, e nëziti në veri një kriz. Sa her ka e vështirësie, atje këtu prodohet një kriz. Pra, kjo është sinkronizuar që për të mbajt njëri tjetërin, edhe dieta e është shkolle vjetër, kur dënë me i shpetu pushtetin Beogradit atje, ose dhe nëj kolaboracionisti ty në këtu në Prishtin, atërë prodhojnë kriz në njën nga qendrat, që më utërhesh dhe mendja poplit, ka shovenizmi, ka nacionalizmi. Mirë, po kjo është akuzë e rëndë, në fakt, sepse se fundi ka qenë... E realiteti është në kuvend. Edhe zoti Aradinaj që ka edhur akuzat forta ndaj zoti...